Faruku e pranon humbjen, Leci s'e pranon humbjen n'asnjë mënyrë. Nuk ka qef me nguc Leci, është shumë emocional kur të hup, nuk ka qef me nguc. Ke qenë trajner i Feniksit edhe i Flamurtarit. Ko, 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 ko. Po. A është e vërtet? E vërtet. A kom ni gabim? E vërtet. Çka ke marrë diçka prej këtyne dy klube që ke çu në rilindje që ki sukseset kaq të mira? Çka ku marrë? Vallai, s'ku marrë veç të humbje që përna listën e rërë. Po, në Niks në kërë që kena hup. Shumë. A shumë, po kundërshtarë fitojshin tjerë të s'na lejshin. U bën e pamundur me fitu. Edhe pyetja që na kanë bu dhe na bujnë se a e ki nijet me fitu në herë, din? Apo, po dhe unë i thash me fitu hi gjithë, veç du të me na lon kundërshtarët. Sa s'pju lon me fitu? Na lon, që të probleme kem. Pa se ka dalë ka dalë, mësohën edhe jo. Apo janë rilindje mirë jena, nuk jena na keq, veç ky e bën që ashtu zi krejt, se nuk është zi. Jo, a? Ja, do më thonë, ky lojën e fund, na lojën e fundit, kena hu para kësaj lojës, na kena fitu, kena lut boras, po që po mujna, që emisioni është i mirë, u knaqëm të u knaq, na u knaqëm, po në fund s'po knaqëm, se po hupëm ka nere. U knaqëm të hup, pa? U knaqëm të hup gjithë, po. Slogani Farukut, emisioni ardhshëm. Po, emisioni ardhshëm u knaqëm të hup. Me Faruk Statovci. A ke pa në përgjithësi njerëzit, thojnë me rëndësi pjesëmarrja. Lloj, me rëndësi e pjesëmarrja me këtu, po. Ndrec. Ky po merr pjesë veç. Ndrec, e sheh Farukun në si trajner një farë Albin Kurti. Si trajner, si Albini? Jo, jo, e sheh, a më kuptove pyetjen? E sheh Farukun në pozicion trajnerit një farë Albin Kurti. Ja, ja. A. Që thot mirë edhe kur s'o mirë, që që ki fjalë. Qa të ki drejt, qa të ki drejt, që ai po të më të punësua njerë të më të ikë, edhe nuk po të më të fitua, kur s'po fitoj. Këtu ka drejt, e more përgjigjen me. A, mirë, Faruk. Se s'doshta mi Po, mirë, Faruk, mirë, Faruk. Po, qëre, me rëndësi është me shku me lu. Ja, na po lujna, ka nërë po hupëm, ka nërë po fitojmë, po mirë, nuk ka këtë si vjetë. Me vitet para pak si vjetë është ma mirë. Ma mirë, a? Pak ma mirë, kena avancu pak. Ndrec, Kena a, ecë. a muresh me ma bo dallimin mes të Lecit edhe të Faruk Statovcit? Hu, shumë lehtë është me bo dallimin. Hajde. Faruku e pranon humbjen, Leci s'e pranon humbjen në asnjë mënyrë. Gjithmonë e gjen një arsye, edhe kur të hup, edhe kur të barazon, ai gjithmonë është perfekt. Ja lën fajin dikujt, a? Dikujt tjetër e lën fajin, ama nuk e pranon. Edhe nuk ka qef me nguc Leci. Është shumë emocional kur të hup, nuk ka qef me nguc. Tjerët i kritikon trajnerat. Unë Kur të është puna te rezultatet e veta. Unë e thira edhe Lecin pa diskutu me juve me ardhë sonte, tha unë nuk vi me ata dy. Pse? Nuk e di. Nuk jam tu baj gajle, jam tu folë seriozisht. Ju. Unë e thira Lecin në telefon, pa ju, pa u ju pyt juve, se doshta me bo surprizë me shti Lecin. Tha nuk vi. Ndoshta për shkak të Farukut, se për shkak të meje prap. Ja Allah, për shkak të meje, sigurt vjen veç për shkak të tina s'pas ka ardhur. Ta po vjen sigurt. Që më fe është një vetë që thotë për shkak të Farukut nuk të kam bërë. Veç për shkak të tina. Unë prap s'ka çare pa ardhur. Se thotë po, se thotë pasar tun si kisha bë pyetje. Se thotë po po manzin jetën aty thotë edhe çdo emision, ha? Për sa s'ka ardhur. Unë i thash, unë i thash Lecit hajde se Mundesh me i thonë çka dush se s'mujnë me të thonë kurgjo aty se unë e prej aty, çka të thonë ata e prej se unë e montoj emisionin. Ka gabu që s'ka ardhë, se vdesh këti marrë mi që puaj. Se mu s'ka çka. E ka pas rastin i dalë, pa pas ka E ka pas rastin, pa pas ka hup, po vje keq. Se te unë vetëm përgjigjet, pyetje s'ka. A, pa, pa, atëre... Diktaturë. Atëre...